Mirë mbrëma, miq të këngëve të shekullit, përshëndetje nga studio e Radio Televizionit Klan. Mirë mbrëma të gjithëve. Dhe ja ku takohemi sonte në natën e 12 të këngëve të shekullit, nata e fundit të këngëve të shekullit. Si natë e fundit? S'është natë e fundit, kemi dhe natën e vitit 3 bashkë, apo jo? Po, është e vërtet që kemi dhe natën e vitit 3, po ajo nuk është një natë e zakonshme këngëve të shekullit, ajo do jetë një mbrëmje feste, një mbrëmje e veçantë, e cila do vi tek publiku me datën 31 dhjetor për të mbyllur 2025 dhe për të gëzuar, për të bërë gëzuar me njëri tjetrin, për të pritur vitin 2026 së bashku. Padyshim është një natë e veçantë ajo, por edhe sot është një natë e veçantë, sepse sot do të jemi pak më fleksibël në përzgjedhjen e repertorit të natës. Nuk do të qëndrojmë në një dekadë të veçantë, do të prekim nga pak gjithkund muzikë të bukur që është bërë nga mjeshtrat shqiptar dhe si gjithmonë ne do ta përcjellim me bendin ton në drejtimin e Arbër Koçllarit. Këta çunat sot për herë të parë do donim t'i prezantonim një nga një, sepse jo vetëm që e meritojnë, por na kanë dhënë një energji të jashtëzakonshme gjatë këtyre netëve. Atëherë t'i prezantojmë duke i nisur nga Klodian Turiçi në tastier, Artiola Topi dhe Joel Muhamedaj në vokal, Antonio Fjerza në perkusion, Altion Isai në bateri, Eno Gjoka po edhe Devis Kaziu që sonte nuk e kemi sonte në saks dhe në klarinet, Shkëlqim Dule në kitar, Berat Këpuska në kitar, Francesc Fjerza në bas. Çuna të mrekullueshëm që i duam fort. Ju falenderojmë për gjithë çka keni bërë gjatë këtyre netëve. Dhe le të fillojmë artistën e parë të natës. Ishte viti 1993, kur një vajzë shumë e talentuar nga Prishtina u prezantua në festivalin ton të këngës. Një artiste me një zë potent, gati black, që vijoj të jetë shpesh prezente në spektakle dhe në eventet muzikës. Ajo sonte në fakt do vi në skenën e këngëve të shekullit për të interpretuar një këngë që i përket vitit 1978, një kompozim i të madhit Avni Mula me vargje nga Hysni Miloshi. Shqipëri o vendi im u kënduan në festivalin e 17 të këngës, 2 versione gjithmonë nga autori Avni Mula dhe nga Ema Qazimi. Ka qenë dhe çmimin e dytë në atë festival. Dhe sonte kemi kënaqësinë që këtë këngë të dëgjojmë nga zëri i bukur dhe i veçantë i Alma Bektashit. Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë se vjen. Mirë mbrëma, natësi. Kënaqësi gjithmonë të shohim. Na merr malli për Almën, sa herë të kujtojmë. Sepse publiku nuk e di, por Alma përveç se është një artiste e jashtëzakonshme me një zë që dallohet mes të gjithëve, ka edhe një energji si njeri, po shumë pozitive, edhe një humor që unë ja vlerësoj vërtet shumë. Faleminderit shumë e dashur, gjithashtu. Skena për Alman, Alma Bektashi. Faleminderit. Flamurit kishte marr, gjysh i plak një grusht me dhe, të na thot se kemi nën, se nuk jemi pa dhe, pa dhe.
pas brezi largat dheut, një grusht dhe na mbajti gjallë. Ja ku erdha jam pram teje, tokën puth e bëhem djallë. Shqipëri o vendim, mbushur drite krenari, të kam nën e më kebi, zemra ime Shqipëri. Shqipëri o vendim, lullë ku gjeje ku je, toka jote aqet lir, e for që ndron për her. Shqipëri o vendim, lullë ku gjeje ku je, toka jote aqet lir, e for që ndron për her. Që nga her me pushke pen, besen dere burëri, të gjithë botës si tregove, që ban ky popull për liri, për liri. Brez pas brezi larkat dheut, një grusht dhe na mbajti gjallë. Ja ku erdha jam pram teje, tokën puth e bëhem djallë. Shqipëri o vendim, mbushur drite krenari, të kam nën e më kebi, zemra ime Shqipëri. Shqipëri o vendim, lullë ku gjeje ku je, toka jote aqet lir, e for që ndron për her. Shqipëri o vendim, lullë ku gjeje ku je, toka jote aqet lir, e for që ndron për her. Shqipëri o vendim, mbushur drite krenari, të kam nën e më kebi, zemra ime Shqipëri. Faleminderit shumë. Alma Bektashi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. S'ke ku shkon, pa Okej. e transmetua të energjinë tënde të bukur për cilin foli dhe Marcela. Në fakt shumë emocion, sidomos kur i këndon këngët të cilat kanë një peshë shumë të madhe në për festivale, por që njëherit janë edhe repertor tradicional i muzikës shqiptare, sidomos kur këndon nga njerëz të mëdhej si Avni Mula, Ema Qazimi, Vaçezela, është shumë impenjim i madh. Po njëkohësisht edhe përgjithësi shumë e madhe. Tani qëndrojmë pak tek viti 1993, kur ti erdhe për herë të parë në festival. Po. E pafajshme. Po. E vogël. Po, por me njëherë le një gjurmë në mos gabojmë, kënga e parë. Ka qenë Markelian Kapidanit. Po. Po. Dhe pastaj e Kujtim Laros? Jo, kam qenë me Aleksandër Gjokën këngën Ti nuk më tradhton, që ishte këngë e Markelian Kapidanit, orkestrimi Shpëtim Saraqet dhe teksti ishte Alqi Boshnjaku. A ishte ajo kënga që thot, nuk më pëlqen. Po, ajo, po. Definitivisht. Por edhe zhgënjimi, pa diskutim që është një nga këngët. Ajo është pastaj kënga që unë, kur më ftoi për herë të parë, profesor Kujtim Laro, se unë e kisha profesor, sepse për mua Kujtim Laro ka qenë një kompozitor, ose mund të them Ennio Morricone e filmave shqiptar. Është e vërtet. Kështu që
kisha një emocion të parë, sepse që e vogël kisha parë filmin Nëntori 2, Udha shkronjave, pastaj Lulkuqe mbi mur dhe rria mendoja, thosha, o zot, kompozitori këtyre filmave po ma bën mu këngën dhe ishte një gjë, një ëndër, po, definitivisht po. Mirë, do të qëndrojmë prap pak më vonë, kështu që ne po të përcjellim vetëm për momentin dhe rishjemi. Patjetër. Faleminderit. Ka qenë vitin 1993 për cilin folëm, kur në skenën e festivalit të këngës prezantohet një kantautor me origjinë nga Struga, por që vinte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe interesante sepse edhe ai sonte vjen enkas për këngët e shekullit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të sjellë sukseset e tij të atyre viteve. E presim me një duar tërkitje, Haxhi Dauti. Haxhi, u bënja 12 vjet, 13 vjet që s'jemi takuar, që nga 100 vjet muzikë. Po. Por, unë e pyeta pak më parë Almën për kontaktin e parë me artistës shqiptarë në vitin 93, edhe për ty ka qenë po njësoj. E mbaj me të Almën, ishte deputante në vitin 93, unë isha me këngë Largove, vitin 93, ashtu që ishim vitet e mija të arta në atë kohë, kalova shumë mirë. Këngët e tua në fakt kanë pas pak dhimbjen e emigracionit. Të dyja ndoshta edhe e njëjtë mbetet Itaka dhe Largova, flasim për atë plagë e cila edhe sot e kësaj dite është aktuale. Është e vërtet. Edhe se unë kam ikur nga Struga për vitin 1978, ishe 17 vjeqar, tani po i boj 28 vjetë në Amerikë. Edhe kjo është, faleminderit. Është ajo nostalgjia i madhe që e vështirë që vitet ta zbusin kam përshtypjen apo jo? Largve lindjes gjithë një jam vitet të rënda. Po, si do qytet, përse i vim. Është ndjesi që... Ju falemderojmë shumë që na prisni, e na respektoni, jam i nderuar shumë. Aq i malluar është Haxhiu sa dje erdhi në prova, kreu prova tha, unë do iki në Strugë sot të fle. Shkoj në Strugë, mu kësue përsëri, dhe ja ku e kemi sot. Po nuk është, Struga është 2 orë larkë, Amerika është. E njëjtë mbetet Itaka, një këngë me poezi nga Rudolf Marku dhe me muzikë të Haxhi Dautit. Prezantohet kjo këngë në festivalin e 33 të këngës në radio televizionin shqiptar. Sonte në këngët e shekullit kemi kënaqësinë të dëgjojmë nga Haxhi Dauti. Faleminderit. Është një vend që e dua, i bukur si të shtim. Në qëll tjetër është ai vendi im. Çdo gjë mora me vete atë ditë që u largova. Veç zemrën e plagosur e arova. Tani që këthej ka qma për malua për Shqipërinë, se veteti ka frikë, se mbyte atje në malin ti. Se shekuj
një vend që e dua, i bukur si një lojë. Në qëll tjetër është ai tjetër tokë. Varfëri lypsarësh me madja pasuri, pa kurretje dhe shumë dashuri. Është ai vend që na përzet dhe pastaj na përqafon. Është atje në qell tjetër, është atje Shqipëria jona. Se shekuj i kine vina, e njëjtën vetet i taka. Adeu kur ndodhet laj, si gjaku malli i ndezur si bjellë në perëndi, dhe ati ka frikë. Se mbyte në trishtimin ti, se shekuj i kine vina, e njëjtë Ati. Shumë faleminderit. Respekte. Ndjehemi nderuar. Faleminderit shumë. Do rishjemi pas pak, sepse do sjellim dhe këngën me të cilën u prezantove në 93-shin. Largu largova. Faleminderit. A gjithë në uti. Faleminderit. Ishte viti 1997, periudhë goxha e vështirë për Shqipërinë aso kohë, të kthehemi pas në festivalin e 36 të këngës në radio televizion. Në atë vit, në atë festival, kompozitori i madh Ferdinand Deta dhe poeti Ilirian Xhupa prezantojnë një krijim me titullin Fati ynë, shpresë dhe marrëzi. Një nga perlat e muzikës shqiptare, një këngë që u këndua nga Aurela Gaçe për herë të parë, dhe fitoj çmimin e dytë. Çmimin e dytë ka fituar, ajo çmimin e parë. Interesante se si këto këngë edhe pse kanë fituar çmim të dytë apo të tretë, kanë mbetur në zemrën e publikut dhe po ishte suksesshme. Sonte Fati ynë dhe shpresë dhe marrëzi do ta sjell një artiste e re me shumë talent, e cila së fundmi ka triumfuar edhe me çmimin e parë në festivalin e këngës në Kosovë. Kështu që e presim me shumë duar trokitje. Arsi Bako. Mirë se vjen. E Arsim, si është tani që ke rrëmbyer çmimin e parë? Një mrekulli, nuk di akoma si po ndihem shumë i lumtur. Shumë urime me të vërtet. Një kompozim i Gjergj Kaçinarit, gjithashtu dhe teksti.
triumfuat të dy në zemër të Kosovës, në Prishtinë, me këtë këngë të bukur, të urojmë shumë faleminderit. me të vërtet suksese të mëtejshme, sepse zëri yt meriton me të vërtet. Shumë faleminderit. Dhe sonte sjell edhe një këngë që sa shpirt dhe sa zë që do kjo këngë. Shumë impenjative. Shumë impenjative. Ndaj ne nuk të marim kohë. Skena për Arsi Bakun me Fati Ynë, Shpresë dhe Marrëzi. Të dy, kur s'jemi ndarë, dhe të dy, kur s'kemi heshtur, ëndrajnë një shpendimar, kratë hapire qëllin gjenë atje tek ti. Kur je larë, të pres me kur je pranë, grinde me ty. Një taloj, çfarë është të vahë, duhemi të dy, grindemi të dy, se ti je si ëngjëll që më mbron gjithmonë. Unë jam si zjarri që të t'jeka tu. Ti je si djalli që në faj më fton, ndryshe nuk bëj më dot, jo. E kemi fatin, shpresë e Marrëzi. Na jep një ëngjëll të na mbroj sot, se ne në jetën tonë jemi fëmijë, ndryshe nuk bëj më dot, jo. Kur je larg, të pres me kur je pranë, grinde me ty. Jeta loj, çfarë është të vahë, duhemi të dy, grindemi të dy, se ti je si ëngjëll që më mbron gjithmonë. Unë jam si zjarri që të t'jeka tu. Ti je si djalli që në faj më fton, ndryshe nuk
Faleminderit. Unë jam këtu me Sajmir Qilin, kantautor, një bashkëpunëtor të hershëm të projekteve tona, një muzikant profesionist që na bashkohet më në fund në natën e 12. Mirë se vjen. Shumë faleminderit për ftesën, juve vëllezërve Laço dhe Adiles dhe të vëklanit që. Natyrisht edhe ti ke shumë për të kujtuar, pjesëmarrja jote e parë në festival nuk ka qenë si kantautor. Jo, ka qenë si këngëtar. Një përzgjedhje e Luan Zhekut, Osman Mulës dhe Urgo Papingjit në atë kohë, duet me Vikena Kamenicën. Edhe si undava një vit më vonë pasaj, si undava dueteve, erdhi 97 me këngën time. E ndërkohë që ti përgatitesh të këndosh këngën tënde, aty të pret dikush, është vajza jote që ecën në gjurmët e tua e sigurt, Isea Qili, unë prezantoj më shumë detaje rreth këngës tënde. Faleminderit. Yjet e shpresës, një këngë e cila u prezantua në festivalin e 36 vitin 1997 me muzikë nga Sajmir Qili, vargje nga Arben Duka, u këndua nga Eneda Tarifa dhe Sajmir Qili. Por sonte këtë version do ta ndjekim nga Isea dhe Sajmir Qili. Le të fluturoj si dy engjëj pëmbire dhe të ndëroj për një jetë të re. Në një jetë me ëndra, plot me lule dhe dafin, ku të pret zemra, shpirti qenë qetësi. Në botën ku ne jeton, dritë e shpresës pak ndriçon, ndaj zemra dhe sy, ndaj zemra dhe sy, pa që kërkoj. Yjet janë dasuruar, se mira vite janë larguar, ne jemi kaq pranë, Ne jemi kaq po pranë, flasim pa fjalë, zosh me pashen, fluturon, o po, nga gjumi pse së sjoj, Yjet e shpresës ndesin, ndiret e parta te jëndan, ëndra tona të mos vdesin, dhe kjo botë ka qenë lasht. Yjet e shpresës ndesin, ndiret e parta te jëndan, ëndra tona të mos vdesin, dhe kjo botë që po qanë. Botën ku ne jeton, dritë e shpresës pak ndriçon, ndaj zemra dhe sy, ndaj zemra dhe sy, pa që kërkoj. Yjet janë dasuruar, se mira vite janë larguar, ne jemi kaq pranë, Ne jemi kaq po pranë, flasim pa fjalë. Botën nga lart, Unë shikoj, të dritë që po shteron, o fato shpres, o fato shpres, largoje këtë terë, këtë smerë, që sy po mi mërmon, po të shikoj, dua ta zgjoj, ta zgjoj. Yjet e shpresës ndesin, ndiret e parta te jëndan, ëndra tona të mos vdesin, dhe kjo botë ka qenë lasht. Yjet e shpresës ndesin, ndiret e parta te jëndan, ëndra tona të mos vdesin, dhe kjo botë që
voċa, zoċt me pace, Fluturo bire. Kisea dhe Sajmir Cili. Sa duhet i bukur. Çfarë emocioni, ë? Cile, u e me mikrofon që emocioni ishte, se nuk e të gjua. Dhe më thënë, ka një histori kjo këngë, është bërë në 97-ën mas Trazirave, është nduar me Enedo Tarifën, dhe që nga 96 nuk kishe 11 vjetë që, dhe më thënë, deri në 2007-ën, që si undava festivalit, dhe vetëm kur lindi Isea, i lash festivalin. Bëra një këngë për Iseas dhe në 2008-ën unë nuk mora më pjesë. Dhe është hera e parë që të nëjmë Isea. Isea, e për ty, si është kjo emocioni e të kënduarit me babit? Është një emocion i pa imagjinueshëm dhe një nga kujtimet më të paharrueshme që unë do kem në gjithë jetën time. Zemra. Isea ka dhe një kujtim të vëklam, kur ka qenë shumë e vogël, kur ka hapur 100 vjetë muzikë me këngën për MMD dhe aty nuk thot një rënë. Isea dhe Wendy. Por sot është bërë një zonjush dhe është në rrugën e bukur të muzikës lirike, apo jo? Edhe muzikës klasike dhe asaj të letë, kështu që. Bravo. Edhe me këtë zotë fuqishëm që ke ti, mund t'i bësh të gjitha. Faleminderit. Të urojmë shumë suksese. Mirë, Faleminderit. ne do përcjellim Isean, po Sajmirin do ta mbajmë dhe shifemi pas pak mbas hapësirës publicitare. O këngë e vendit ti. Sa e lodhur që jam sot, s'pas kam fuqi për asnjë gjë. Dua thjesht të shijoj një darkë të shishme, por që përgatitet shpejt. Dhe ja, sakson klasik dhe sakson pikant nga Hako. Zgjedhja e duhur. Sakson klasik, perfekt për çdo ditë. Dhe saksoni pikant, kur do të bësh ditën pak më pikante, përgatiten vetëm në pak minuta. S'ka drama, s'ka pritje, por mbi të gjitha më kujtojnë darkat me familjen. Dhe pas një dite të gjatë dhe të lodhshme në punë, mendoj që i meritoja të dyja. Sepse me Hako, nuk ke pse të mendohesh shumë, duhet vetëm të shijosh. O këngë e vendit ti. Jemi rikthyer këtu në studion e Radio Televizionit Klan. Unë jam me Sajmir Cilin, i cili në këto momente do të sjell një këngë e cila ka qenë fituese në festival, po për më tepër është krijimi i një kolegu dhe bashkëpunëtorit tënd të ngushtë. Dhe miku tim më ngushtë nga brezi i vjetër. Luan Zheku. Kështu që ne dëgjojmë Vajzë moj, lule moj dhe pastaj prezantojmë dhe kreditet e tjera të këngës. Sajmir Cili. Pikoj vesa e mëngjesit, api djeli syne zjartë, në përfush ta ndjeta kapi,
shoqe muj, poj të them një fjalë të ëmbël, por ti I kam bëga shege, remde qesh por si një flutur, në përfushën ton të gëgjen. Do të vi si flati majit, do të gjeni moj lule fushe, faqet strupën flak të kuqe, kur të thash, do të marnuse. Do të vi si flati majit, do të gjeni moj lule fushe, faqet strupën flak të kuqe, kur të thash, do të marnuse. Në më shohë që shty të gjeta, gruri akë të dalë gëzonte, në përpush të ndjeva sënë, shoqe muj, bëj të them një fjalë të ëmbël, por ti I kam bëga shege, remde qesh por si një flutur, në përfushën ton të gëgjer. Do të vi si flati magit, do të gjeni moj lule fushe, faqet strupën flak të kuqe, kur të thash, do të marnuse. Do të vi si flati magit, do të gjeni moj lule fushe, faqet strupën flak të kuqe, kur të thash, do të marnuse. Faleminderit. Sajmir Qili. Faleminderit. Vajzë moj, lule moj, kënga fituese e festivalit të 22 të këngës, viti 1983, vargjet u shkruan nga Adelina Balashi dhe muzika nga Luan Zhegu. Është kënduar nga Tonin Tërshana. Është kënduar dhe më vonë nga Luan. Është kënduar edhe më vonë nga Luan Zhegu, por ka dhe versionet tjera në mos gabohem, por me qenë se ne përmendëm Tonin Tërshanën, këtë artist brillant të muzikës son, edhe momenti që vijon ka lidhje pikërisht me këtë artist. Shikoj Marcelën aty. Tonin Tërshana është një nga emrat më të dashur të muzikës tonë, është dhe një nga zërat dhe artistët të papërsëritshëm. Unë këtu jam me Mateus Frokun, sepse momenti që do të vijoj pas pak është një moment sa emocional, aq edhe I veçantë, intim, apo jo Mateus? është një përgjithësi shumë e madhe. Ne e mbajtëm fjalën e dhënë. Herën e fundit më the që dua të këndoj një këngë duetin e pamundur në këtë edicion, dua ta këndoj me këngëtarin Tonin Tërshana dhe pas kësaj babai im që ka qenë mik me Tonin Tërshanën pati emocion shumë të madh dhe mezi e pret këtë moment, po kam patur telefonata nga shumë njerëz që këtë duet e presin me kënaqësi, duke ditur dhe marrëdhënien tonë të familjes me këngëtarin e madh Tonin Tërshana. Edhe presin ata, po e pret edhe publiku në sallë, gjithashtu edhe ne, kështu që skena. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë e madhe. Kështu që vjen tani një duet I pamundur mes Mateus Froku dhe Tonin Tërshana. Ishte viti 1965, ky vit të sillte një zbulim në muzikën e lehtë shqiptare, sepse një këngëtar I ri shkodran me një vokal aq të ngrohtë sa edhe unik, do të rrëmbente çmimin e parë dhe ai ishte Tonin Tërshana, I cili shpallet fituesi I festivalit. Një fitore që ky artist do ta përsëris disa herë në karrierën e tij. Le të dëgjojmë këtë duet të pamundur mes Mateus Froku dhe Tonin Tërshana. Fishek zjarët në qelin blu, po ndriçojnë sonte kudo, qesh voglushina nësë qesh dison thermos pusho.
ka znej në shpirtin tim, kur ty do qka t'lartë ingre, dhe pusqesh voglushim, si një qelë pare, ndërsyte tu, o voglushim, son të qej kësi. Hapa dritaren edhe mësime, me kornizën e qelit të kaltër, hyri një dhege bajame së mbushur, me rullet bardha, e prap t'i pysh më ta, erdh pranvera, por unë nuk e besova. Flokët e verë, me një bluzë të orë, mbuluar stupet e një. Në përsyte tu, qelë të lulle limoni, në përbuzët e tua, pikon të erë limoni. Besova, erdh pranvera, kisha ardh pranvera. I gjithë publiku në këngë, pas këtij dueti të pamundur, mendoj është i njëjti emocion që po jetojmë të gjithë sa herë që dëgjojmë zërin e të madhe Tonin Tërshana, i shoqëruar kaq bukur në këtë duet nga zëri i Mateus Prokut. Me pash që ishte goxha i përfshirë Mateus. Jam shumë i kënaqur sepse besoj do të jetë një kujtim i paruar për mua dhe ju jam shumë i njohës që ma realizuat të dëshirë. Shpresoj që të ke mundur sa do pak t'i përshtatem atij zëri magjik të Tonin Tërshanës. Besoj që edhe për babajnë tëmë që ka qenë. Mbi të gjitha për babin, që quhet po ashtu Tonin. Sot do t'jeti natë e bukur për të, jam i sigurt. Një porësi, një dëshirë dhe e pa fund me ti sot u realizua, kështu që unë jam plotësisht krenar që babajnë tim besoj e kam bërë t'lumtur sot. Me dy nga perlat e këtuara nga Tonin Tërshana, e para Qeshu Voglushi im, një këngë nga Bepin Pici, me vargje nga Petraq Qavzezi, ndërsa tjetri. Kënga tjetër e duetit ishte Erdhi Pranvera, me vargje nga Fatos Arapi dhe kompozim i Pjetër Gacit, fituese e festivalit të 11 të këngës. Këngë të mrekullueshme. Dhe me të vërtet mbresëlanas edhe këtë duet. Kështu që faleminderit Mateus. Shumë faleminderit së gjithëve. Faleminderit. Sonte do të sjellim dhe krijimin e një tjetër kompozitori të talentuar korçar, i cili fatkeqësisht u nda shumë shpejt nga jeta, vetëm 33 vjeç. Dhe bëhet fjalë për Apostol Simonin, një autor i mjaft këngëve të muzikës së lehtë dhe jo vetëm, edhe të muzikës popullore, të këngëve të cilat kanë marrë pjesë në festivale, në anketa muzikore, këngë të cilat janë interpretuar nga këngëtar korçar, por jo vetëm, një pjesë e mirë të krijimtarisë së tij u këndua dhe u interpretua nga Lindita Theodori. Një nga këngët që kanë ngelur në historinë e këngës shqiptare është Për herë të dua, me vargje nga Kostaq Duka, ndërsa sonte do ta sjell Denisa Gjezo.
Do ma gjithë për një. Që ku i më tha me zemër plot të dua, për herë të dua. Zemra mori kras, syri dit më qeli mua. Qeli busqeshja, si petale lulesh, erdi të kunë dashuria. Ndërova unë për të qas të bukur plot me ndjenja, në netët pajgjumë. Sa thjeshta i erdi si një plat pa zhurmë. Oh, sa shumë fjallë unë kisha menduar, por veç me sy i fola unë. Dashurin e kishim në mes nesh për herë, ajo riti si në stari blerë. Në mes njerëzit qeshtim rendim si fëmi të dyto. Ku im do ecim pra për kranë në jetë. Një ditë që ku im më tha me zemër plot të dua, për herë të dua. Ëndra mori kras, syri drit më qeli mua. Qeli busqeshja, si petale lulesh, erdi te kunë dashuria. Ndërova unë për të qas të bukur plot me ndjenja, në netët pajgjumë. Por sa thjeshta i erdi si një plat pa zhurmë. Oh, sa shumë fjallë unë kisha menduar, por veç me sy i fola unë. Dashurin e kishim në mes nesh për herë, ajo riti si në stari blerë. Në mes njerëzit qeshtim rendim si fëmi të dyto. Me ti shoku im do ecim pra për kranë në jetë. Dashurin e kishim në mes nesh për herë, ajo riti si në stari blerë. Në mes njerëzit qeshtim rendim si fëmi të dyto. Me ti shoku im do ecim pra për kranë në jetë. Një ditë shoku im më tha me zemër plot të dua, për herë të dua. Faleminderit. Dhe jam këtu me një tjetër artiste të ftuar të mbrëmjes së sotme, një artiste e cila me zërin e saj, por edhe me këngët shumë të suksesshme ka ditur të rrëmbejë zemrat e publikut që në daljen e saj të parë në vitin 1993, nëse nuk gabojmë. Mirë se vjen në Këngët e Shekullit Rovena Dila. Mirë se të gjej. Atëherë, 1993 është dalja jote e parë? Atëherë, 1993 është dalja ime e parë si këngëtare. Si këngëtare. 1990 ka qenë dalja ime e parë si moderatore në mbrëmje kulturore, po, me Adrian Krastën. Në 93-shën unë këndoj për herë të parë këngën time që për fat të mirë u kthye në një sukses. Atëherë, kur mos më lësho. Që është dhe kënga që ne pas pak do dëgjoni. Do ta dëgjoni, është një këngë e Max Shehut dhe me orkestrim të Shpëtim Saraçit, me tekst të Rita Filipit. Kënga ime e parë ishte me fat. Skena për ty. Faleminderit. I tha të gjitha ajo, kur mos më lësho, titullohet kënga. E në fakt, as skena nuk e ka lëshuar kur Rovena Dilën, po edhe Rovena Dilo nuk është ndarë kur nga muzika. Le ta ndjekim, kur mos më lësho. Nëse natën vi, të futem në shtrat, ti mos u frikso, vije i ki prat. Vije i ki prat, ëndrën nuk ta prish,
mas nën kuvertori një ledhatim, një fjalë të ngrohtë nga ty kërkoj. Mos më lër të shkoj, se natën bën ftohtë, s'ka së na syll, u dhan se gjej dot. Kur mos më lëshoj, këtu dua të vdes, shtrati parajs mëngjes mu kthesh. Mos më lër të shkoj, se natën bën ftohtë, s'ka së na syll, u dhan se gjej dot. Kur mos më lëshoj, këtu dua të vdes, shtrati yt, parajs mu kthesh. Nëse natën vin, të futem në shtrat, ti mos u frikso, vije iki prap, vije iki prap. Nën kuvertori, mu në gjoksin tën, nëse ti më do, kur mos më lësho, kur mos më lësho. Një ledhatim, një fjalë të ngrohtë nga ty kërkoj. Mos më lër të shkoj, se natën bën ftohtë, s'ka së na syll, u dhan se gjej dot. Kur mos më lësho, këtu dua të vdes, shtrati parajs mëngjes mu kthesh. Mos më lër të shkoj, se natën bën ftohtë, s'ka së na syll, u dhan se gjej dot. Kur mos më lësho, këtu dua të vdes, shtrati yt, parajs mu kthesh. Nëse natën vi, të futem në shtrat, ti mos u frikso, vije iki prap, vije iki prap. Në kuvertori, mu në gjoksin tën, nëse ti më do, kur mos më lësho, kur mos më lësho. Faleminderit! Faleminderit! Nëse natën vitën. Shumë teksti guximshëm. U përfitoj që të përshëndes autoren e tekstit, poeten Rita Filipi. Si gjithmonë guximtare. Imagjino që në ato Vërtet, kohë. Nuk ka shkruar shumë Rita, por këtë e ka qarë. Por ato që ka shkruar kanë Pesë lëshse. stanet. Po, pesës shumë e bukur, kënga e mbesës së Tilit, Po. Spartak Tilit. I përshëndesim kudo që janë. Rëvenu do ta kemi edhe pak më vonë, më tha një sekret, më tha mua, e di që unë tha këngët si që kam kënduar atëherë me të njëjtën tonalitet i këndoj gjithmonë. Nuk e I ndryshon. këndoj sepse këngët e mia kanë një shtrire të tillë që nëse unë i ul, ato humbasin diçka, sidomos në strofë. Kështu që unë detyrohem edhe sot pas 30 vjetëve për shembull, ta këndoj kur mos më lëshon në një tonalitet dhe këngën tjetër që s'po e zbulojmë në të njëjtin tonalitet. Ju falenderoj shumë, jeni të mrekullueshëm, vërtet, vërtet. Nëse natën vi. Unë nuk e kam mendjen të shtratit tani. Jemi në prak, bravo. E din zonjat, e kam mendjen të baklavaja. Jemi afër festave, tani afrohet Krishtlindja. Jo më kotë edhe ne jemi afruar pemës së vitit të ri, mund të them. Me ngjyrën e brevit. Por brenda e kemi marrë atë. Brenda kanë filluar festat që në nëntor. Po. Por unë do të falenderoj dhe zonjat e publikut se
përmendun për shumë baklavan, me kishën sjell një tepsi me baklava, po që të haj. Pa le të them unë kadaif, që do ndodhi natën e vitit të ri. Me arra, shemi pas pak, pas publicitetit. Akoma me mënyrat e vjetra, boll humbët kohë për të këmbyer para. Nuk keni pse shëtisni gjithë Tiranën. Me e reja, kursin dhe këmbimin e keni në xhep. Madje këtu mund të gjeni dhe kurset më të mira në treg. Ja, mund ta provoni edhe vetë tani. Kursi që nga vërtet i mirë. A e bëjmë dhe një foto bashkë? Po, patjetër. Marcela, shumë faleminderit, shumë kënaqësi, faleminderit edhe nga ju. Me e reja, këmbe para drejt nga telefoni, pa humbur kohë. Plus, ke kurset më të mira në treg. Pse mos ta provosh? S'kesh fare humbet. Dhe nëse do ta dish akoma më shumë, me Track mund të dërgosh para kudo brenda Shqipërisë me gjysmën e tarifave. E reja, enough to be anywhere. Pas i ka ngrënë një copë baklava, rikthehemi në këmbë të shekullit. Jemi në natën e 12 dhe tani është një nga ato momente që ti e shijon më shumë se baklavan. E kam kuptuar që e shijon shumë momentin e të kënduarit, prandaj bile më shumë se prezantimin me mua. Shiko, tani, po nuk është e vërtet. Prezantimi ty ka një vlerë, ka një rëndësi, e shijoj, më pëlqen. Madje mund t'i bëjmë një duar trokitje pandit, se është një gentleman i vërtet. Që është e vërteta. Faleminderit. Por, tani, di edhe muzika është dashuria ime e madhe, dashuria ime e parë, dhe me siguri që sa herë që bëhet fjalë për të kënduar, unë jam pronto, thonë italianët, gati. Dhe çfarë do këndoj, thoni ju? Sot kam kënaqësi më në fund të këndoj një këngë që mami Adelina ma këndonte gjithmonë kur isha e vogël. Më do apo s'më do? Është momenti yt që të bësh dedikimet e duhura. Me këtë këngë nga Agim Prodani, e ka kënduar Anita Take, por sonte sjell Marcela Çibukaj. Faleminderit. Do të bëj dedikimet. Po, mami Adelinës ja dedikoj me siguri, sepse ajo ma ka bërë që ta njoh këtë këngë dhe ta këndoj së bashku me të që kur isha e vogël. Por më do apo s'më do, është për vitmarin. Ta pyesim se mos ndryshon mendje. Ta mbajmë gjithmonë shumë me pikpyetje këtë. Besha ka. Ma tha. Çfarë? Thuaj që e thua shumë. Po mos tregon. Qesh me mua si një fëmijë, ti ndes në zemrën time një zjarr të ri, një zjarr të thellë që shpirtin më shqetëson, s'ke vash që më ngacmon. Ti loze qesh me mua si një fëmijë, ti ndes në zemrën time një zjarr të ri, një zjarr të thellë që shpirtin më shqetëson, s'ke vash që më ngacmon. Viene ikën plot lajkake, moje bukur qapkon e je, me shikime fjallë mos më mundo, thuaj ndo apo s'më do. Viene ikën plot lajkake, moje bukur qapkon e je, me shikime fjallë mos më mundo, thuaj ndo apo s'më do.
shikime të mbëla ti më dërgon, një natë mos më shohësh del më kërkon, si kur më dashuron, me sytë që shkëlqejnë ti më shikon, o sa shikime të mbëla ti më dërgon, një natë mos më shohësh del më kërkon, si kur më dashuron, dite natë pran me je qëndron, të puthi kur s'më lejon, me shikime fjale mos më mundo, por më thuaj më do apo s'më do, dite natë pran me je qëndron, të puth kur ti s'më lejon, me shikime fjale mos më mundo, thuaj më do apo s'më do. Të dua, për mos rego. Shumë faleminderit. Forte. Me shikime fjale mos më mundo, po më thuaj ndo apo s'më dom. Si po sa më do publiku apandi. Dua ta falenderoj sepse gjithmonë më jep shumë dashuri publiku. Edhe një tjetër. Laro Knaqa. Po tani? Po tani duhet vazhdoj me prezentimin. Na utove? Po utova dhe për vete. Utova dhe për vete. Është momenti që të sjellim në skenë një super hit të viteve 90. Fituese e këngëve të Stinës 1997. E mbani mend që të gjithë. Si banania. Muzika nga Edmond Mansaku, vargjet nga Alqi Bosnjaku, u këndua nga Dashnor Diko, dhe sonte vjen nga kantautori vet, Edmond Mansaku. Mirë se vjen në këngët e shekullit. Faleminderit për pjesën edhe për këtë publik të zjarë do të thoja, sepse këngët e shekullit janë këngët e shekullit. Aq më tepër e prezantuar nga Marcela dhe Pandi dhe nga i gjithë ky eveniment me gjithë të muzikantë që janë miqtë e mi në të kohë dhe duket sikur bëhet lozhe, po vërtet e meriton një dorë orkidje. Është një punë kolosale. Faleminderit. Po si u frymëzuat për një këngë të tillë? Faktikisht fajin e ka Indjeri Alqi Bosnjaku, cilin dorë trokasim një dorë dhe gidje. Se meriton për gjitha ato tekste, poezi që i ka dhënë këngës shqiptare. Po, e vërtet. Edhe mbas i bëj muzikën, ma pret edhe një midis që për mua ishte e mirë, se në ato hapat e para gjithçka që bëja unë ishte e bukur. Edhe u rebelova çik. Pastaj thot Nori, shive tekstin se shumë i bukur. Vajza si banane. Më falë më Allah, gjithë jetën kanë thonë, jo, o pjeshka, o sa e mirë je, o kështu, po vajza si banane, domethënë sepse nuk u bazova ke versioni psikologjik i tekstit, domethënë. Mos e i dhe mos e shkel, sepse rëshket. Domethënë duket në duke sikur tallesh me vajzën, po jeti e që do vuesh më pas pastaj. Kjo është ideja pak a shumë si e kuptova. Metafora. Edhe si çdo gjë e re, edhe kjo këngë u kontestuam atë fillim. Për ritmet reke, e pata sill në një orkestrim reket dance pak a shumë.
Edhe ka bohem nuk ka ndash ta fusin në këngë testinët. Edhe Nori që ishte pak më afër me komisionin, se unë isha shumë i ri në atë kohë, profesor Zhanin, të cilin e përshëndesin, thotë dashnor, Amerikanat, të lutem, rregullo këngën. Amerikanat, edhe merr me ik, edhe pandi dikuani nga funi korridorit, Nori kështu. Maestro, më gjen një vend në Shqipëri që bëhet banane. Ka parasysh me qenë se që ka Amerikanat. Edhe kështu ajo korri sukses pastaj. Edhe një sukses që edhe sot Patjetër. Dëgjohet dhe rinia e këndon, madje edhe në për lokale, vonë DJ-t. Ti e këndon në live-et e tua? Po, në live-et e mia. Biles, edhe për këtë natë ishte llogaritur që ne ta sillim të dy me dashnorin, po ai pati impenjimet e veta familjare. E përshëndesim, sepse ai ka vënë vulën kësaj këngë gjithsesi dhe ne do ta sillim, unë do ta këndoja tip popi, ai me versionin origjinal. Por gjithsesi, me këtë publik të zjarrt nuk kam frikë të ndoj edhe unë, edhe dashnor mos u xhelë zot lutem. Është herë e parë që e këndon përpara publikut? Të falenderoj Pandi, është herë e parë. Po është një version kantautorial. Live e kemi kënduar në përbare, kurse kështu herë e parë. Edmond Manzako. Faleminderit. Se një ditë unë prap do ta takoj, vallësh të dashuruar. Unë fora pak ndaj citadinës, është e vetmuar. Nga një dua ta bëja të dy, vallësh të dashuruar. Unë fora pak ndaj citadinës, është e vetmuar. Ndoshta e bëjnë ty, një zë flet, vajza është si banania. Të shijon kur e zhveshe prek t'i ven. Por kujdes nga banania. Mos e hidhe, mos e shkel, sepse rëshkel. Një zë flet, vajza është si banania. Të shijon kur e zhveshe prek t'i ven. Por kujdes nga banania. Mos e hidhe, mos e shkel, sepse rëshkel. Unë fola pak ndaj citadinës, është e vetmuar. Nga një dua ta bëja të dy, vallësh të dashuruar. Unë fola pak ndaj citadinës, është e vetmuar. Ndoshta e bëjnë dy, një zë flet, vajza është si banania. Të shijon kur e zhveshe prek t'i ven. Por kujdes nga banania. Mos e hidhe, mos e shkel, sepse rëshkel. Një zë flet, vajza është si banania. Të shijon kur e zhveshe prek t'i ven. Por kujdes nga banania. Mos e hidhe, mos e shkel, sepse rëshkel. Më duket
Faleminderit, jeni të rregullueshëm. Faleminderit. Jam përsëri këtu me Alma Bektashin, të ftuarën tonë speciale këtu në Këngët e Shekullit, e cila e nderon spektaklin tonë, është kënaqësi. Rikthehesh mbas 20 vjetësh nga Këngët e Shekullit në 2005-ën, në 2025-ën. Po, patjetër. Kemi bashkë për të kujtuar goxha detaje. Shumë, ka qenë eksperienca më e bukur që e kam pas ndonjëherë. Kanë qenë 10 net për mu shumë magjike, njëkohësisht edhe sfidë, sepse janë këndu këngët më të bukura të shekullit, qofshin ato këngë nga trevat shqipfolse nga gjithë vendet, po njerit kanë qenë edhe këngë të cilat kanë qenë me vule, që dikush tjetër i ka këndu para neve, i ka dhënë vulën dhe imagjinot çfarë përgjithësie ka qenë me i sjell ne prap. Edhe net intensive. Po, dhe net intensive çdo mbrëmje, po që mund të them që ka qenë ndoshta spektakli më i bukur ku njerëzit në Prishtinë më ndalnin gjatë gjithë kohës në rrugë dhe më pyesnin. Sot do të sjellësh dhe një këngë tjetër, një perlë të muzikës shqiptare, por të një autori kosovar. Po. Apo jo? Po. Ndërkohë që ti shkon drejt skenës, unë prezantoj detajet e këngës. Faleminderit shumë, faleminderit. Për të shijuar zërin potent dhe emocional të Alma Bektashit, një tjetër hit, Vetë kem bet, kompozimi Gjergj Kaçinarit me tekst të Fitim Domit, në vitin 1979 u këndua nga Nexhmije Pagarusha. Sonte e sjell Alma Bektashi. Vetë kem bet në dhomën tënde, s'është shikimi. Vetë kem bet e durët e tua të janë tret nërsir. Gjerë sa disku i fundit bën tregi. Se të dua, se të dua. Vetë kem bet, por t'lutem mos qaj e mos rënko. Vetë kem bet, për dashuri zgudzon ta lusë shken. Vetë kem bet, por unë ende të dua. Sa të dua, oh, sa të dua. Vetë kem bet, për dashuri zgudzon ta lusë shken. Sytë tu të gjelbër e din më mirë. Sa të dua, sa të dua. Vetë kem bet, për dashuri zgudzon ta lusë shken. Sytë tu të gjelbërt e din më mirë. Sa të dua, sa të dua. Luz
Të tu të gjelbërt e din më mirë sa të dua, sa të dua. Falënderit shumë. Alma Bektashi, vetë këmbe. Falënderit. Falënderit. Alma Bektashi. Këngët e shekullit i cili prej 12 javësh sjell tek publiku fondin e artë të këngës shqiptare, natyrisht ka marrë një mision të shumëfisht. Një nga qëllimet ka qenë misioni mbar kombëtar, të bashkojë artistët nga të gjitha trevat shqipfolse. Është e vërtet që në të gjitha këto mbrëmjet tona, ndoshta nuk ja kemi arritur të sjellim të gjithë emrat e rëndësishëm që kanë lënë shenjën e tyre në historinë e muzikës, por jemi munduar të sjellim artistë nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, artistë arbëresh, si edhe artistë të cilët ndodhen prej vitesh të larguar nga Shqipëria. Ashtu siç është edhe rasti i kantautorit që sonte ka ardhur enkas në këngët e shekullit. Ai vjen tani me këngën Larg u largova, Haxhi Dauti. Largova la vendlindjes time, atje ku më rriti ajo nëna ime, atje ku zemra flet, atje në varfëri. Sa të mjerë ishin të printe mi, kur unë nuk këtheva, prinde më nuk gjeta. O jetë e shkretë, pse më le kaq të mjerë. Rinja i lotosur, kujtoj ditë fëminore në liqen të bukur. Ah, vendlindja ime, sa shumë jes bukuruar, shtëpin time e rësira e kish buluar. Pse o zor mjaf në idhërime, ti mu më duaj si do të tjerë.
Faleminderit shumë. Faleminderit. Jam shumë i nderuar. Dihem përsëri në vitin 1993. Faleminderit. Të njëjti emocion që mbrindet e publiku, i cili është në këmbë për të parë treguar. Shumë faleminderit. Haxhi Dauti. Faleminderit ty që u bëre pjesë e mbrëmjes tonë. Faleminderit. Sa bukur, sa nostalgji. Unë kam qenë e vogël, por i mbaj mend këto këngë kaq të bukura sepse duket që janë kompozuar, janë krijuar, po janë dhe kënduar me shumë dashuri. Kanë edhe atë tharmin e popit shqiptar, por edhe të rockut. Sepse Axhiu ka pasur edhe një band dikur përpara se të shkonte në Shtetet e Bashkuara, një band rock në Strug. Mirë. E kam thënë unë që ti di shumë gjëra. Po unë them shkojmë pak në publicitet dhe rikthehemi pas pak me këngët e shekullit. Jemi në hapësirën e fundit. Në vitin 1982 në skenën e festivalit u prezantua një tjetër këngë e Limoz Dizdarit. Një prej kompozitorëve këngët e cilit janë një pasuri e paçmuar në historinë e muzikës lehtë shqiptare. Bëhet fjalë për këngën Kur çelin bozhurët. Me vargje nga Gaqo Apostoli, kjo këngë u këndua në 2 versione nga Mefareta Laze dhe Ema Qazimi. Sonte e sjell për ne Denisa Gjezo. Që konqet në ban Nis dalë gëson Në rëjnë në qdo petar Që flakëron Rinin e bukur mba Dhe jetën e s'jon Kjo valë si legjen Merka e qdrit Ka se mbrazjar Një ndër në pranë vet Të hap ka qplak Ky djel bozhure qel Mbi tok lule flak Gjithmonë për mbi mar E për mbi gur Një vajz po thurkuron Oh me bozhur Kjo vale si vargman Po talë gëzon Atje kura një trim Ti qel gjithmon
shëngron. Faleminderit shumë. Faleminderit. Isha nderuar që isha sot. Faleminderit. Një këngë që godet, apo jo? Është e vërtet. Dhe unë e kam kënduar edhe herë tjetër. Dhe kjo këngë për mua ka zë një vend shumë të veçantë, sepse Ema Qazimi dhe Mirfaret Elaze janë nga ato diva që nuk kthehen më. Janë këngë që në fakt i përkasin një gjenerate tjetër, por që kur i sjellin edhe artistët e ditëve tona, ato tingëllojnë akoma më fuqishëm. Ndërkohë, Marcela aty pret një personazh shumë interesant që ndoshta s'ka lidhje me këngën, por me siguri që do të shkaktoj një emocion ndryshe. Dhe është e vërtet pandi sepse e ftuara që është pranë meje është një artiste e skenës dhe e ekranit, por edhe me një dhunti, me një pasion të veçantë për këngën. Niada Saliasi, mirë se vjen në këngët e Faleminderit për ftesën. E kënaqësi e veçantë, unë të kam ndjekur në shumë role në teatr, të kam duar trokitur, nuk më priste më që do të prezantoja sonte si këngëtare, më lejo ta them. Ama në raport me muzikën, në shfaqjet e teatrit unë kam eksploruar pak, qoftë edhe me operet, kam kënduar Papagenën edhe disa pjesë të tjera. Megjithatë në këtë skenë të madhe të magjishme me ngjyra është hera e parë dhe uroj që mos më gjykojnë. Jo, bindur që të dalësh po aq mirë dhe me profesionalizëm sa që ti prezanton çdo personazh që interpreton në skenë. Di që ke qenë shumë angazhuar, madje edhe gjatë disa projekte në teatrin kombëtar. Edhe gjatë ditëve të festave ke qenë po në skenë në teatr, në janar riktheheni me Tetin e Thellë Blu me regjit Rovena Lulës në teatrin kombëtar, aty ku unë kam rezidencën dhe aty ku unë bëj artin tim. Dhe aty ku me siguri do vim të takojmë, por tani skena është për ty. Faleminderit Marcel. Jeta nuk është lodër, një këngë e kompozuar nga Luan Zhegu me vargje të Juliana Jorgangjik, bazuar mbi një bocet, mbi një ide të Mimoza Bicit. Në festivalin e 35, pra në vitin 1996, u këndua nga Albëri Hardërgjonaj. Sonte e sjell për ne Niada Saliasi. Dronin, ne të dyja bash. Jo ditë kërkove kukullën, flo dëshirë të dash. E dija se kjo lodër ishte shtrenjtë për ty. Dëshirën t'a lexova nata sy. Një ditë dolinim lodrat fëmirinë. E bashk ne do jetonim moshën e rinis. E para do mësoje të mja të ndërime. Do njeti kush ishte dashuria ime. Si ta mendoja val, më thuaj, si ta mendoja unë. Ti marrëm me dhe jetën time, ato që desha shumë. Si lodër do t'am bashti, e për sa kose di. Daj s'të falë kjo zemra ime, si t'ju falë më thuaj val. Ku do të shkoni pas t'ju ndjetë mallkimi. Ky shpirti vrarë që nuk jen jo, as një ngushëllim. Se lodër s'është kjo jeta ime, prandaj let nuk u adhuroj. Do se dhimbja do më mbys, do të tim të jetoj. Një ditë
bashk ne do jetonin moshën e rinis. E para do mësoje të mia të ndërime. Do njeti kush ishte dashuria ime. Si ta mendoja pa, më thuaj, si ta mendoja unë. Ti marrën bene jetën time, atë që desha shumë. Si lodhër do ta mbash ti, e për sa kohë se di. Daj së falë kjo zemra ime, si t'ju falë më thuaj valë. Do më shkoni pas t'ju ndjek maltimi. Ky shpirti vraq që nuk gjen jo, as një ngushëllim. Se lodhër s'është kjo jeta ime, prandaj let nuk u adhuroj. Do se dhimja po më mbyll, do të di unë ta jetoj. Se lodhër s'është kjo jeta ime, prandaj let nuk u adhuroj. Do se dhimja po më mbyll, do të di unë ta jetoj. Ku do të shkoni pas ju ndjek mallkimin. Ky shpirti vrap që nuk gjen jo, as një ngushëllim. Se lodhër s'është kjo jeta ime, prandaj let nuk u adhuroj. Do se dhimja po më mbyll, do të di unë ta jetoj. Faleminderit gjithëve. Unë të ndoqja që aty dhe pash që shijove. Drama është e fortë e këngës, po nuk ja urojmë askujt. Ti e shijove këngën dhe ne të falenderojmë që ishte... Faleminderit juve, faleminderit publikut. Niata Seliasi. Dhe ne, se më tha, më përpara pra, e kam nisur ta si moderatore karrierën pastaj me Po që të këngën. bëjmë në ty që je kaq e vogël me Marsej. Edhe që je vogël je. Jo, që nuk je kaq shumë gjëra. Po unë po njoh, pra e sa po kujtoni ju aty në mbrapa sken, është sikur të keni jetuar edhe unë, edhe në para sken. Me vetëm për kujtesë jemi këtu apo jo? Rovena ka qenë moderatore, përveç një artiste shkëlqyer, është edhe një poete, sepse ka shkruar shpesh tekstet e këngëve të saj. Faleminderit, poete është fjalë shumë e madhe. Poete këngës. Unë mundohem të shkruaj vargje, unë shkruaj dhe vargje jashtë vargjeve të këngës, shkruaj vargje për dëshirën time, për pasionin tim, emocionet, lotët, gëzimin. Kam vargje, po që nuk janë të mia, si kam votuar ndonjëherë. Edhe kënga që do të sjellim tani, mban firmën tënde, apo jo? Viti 2000 ka qenë festivali i parë i mijëvjeçarit dhe do të fillonte me një këngë fituese që kishte një peshë emocionale shumë të veçantë, Ante i tokës sime. Ose Ante, siç njihet zakonisht. Unë dua të them dy fjalë për Anteun e tokës sime, sepse e meriton kjo këngë, e kënduar në shumë talent show, e sprovuar nga shumë fëmijë talentuar. Kjo është një këngë kompozuar nga Erdixhe Brea dhe Alfred Kaçenari. Ishte viti 2000, unë vija shpesh nga Greqia, shumë shpesh, dhe ajo që mua më mundonte, ajo që më emociononte, ajo që më bënte të më mbusheshin sytë me lotë, për çuditë të madhe ishte vetëm toka ime. Përveç njerëzve që jetonin në këtë tokë, njerëzve të mi, po ajo që mua më emociononte, sa hyja në Shqipëri, nuk e di pse, unë kisha një emocion të jashtëzakonshëm, shumë të fortë, dhe unë thash, unë dua të bëj një këngë për Shqipërinë. Por unë zgjodha një simbolik, mitologjia është gjithmonë, si thua, ndihmësja jonë më e mirë, sepse ajo të jep simbole të jashtëzakonshme, figura që ne nuk i gjejmë dot në jetën e përditshme, kështu që Anteu
kjo krijesë e magjishme që e merrte fuqinë nga toka dhe nëse e shkëpusje nga toka ti mund ta vrisje, ishte pikërisht simboli që mua mu desh. Ante thash, unë jam një ante i tokësime. Pandi, Marcela, Arbri, ne të gjithë jemi ante tokëson. Kështu që kënga ime e 2000-s ishte ante i tokësime. Le ta dëgjojmë, Rovena Dilo. Faleminderit gjithëve. Botës qartë, unë vetëm me vetën shtektarin brat. Bota më josh si magji, por dua të kthej nga vit. Se shpesh e më shpesh ndjej që malli më mbyt, se dua pa kajër të ngope me frymë, çdo natë në gjumë shtëpi, në pragun e saj të shlo trupin tim. Ate i tokësime, ate të prek dhe jam perëndim. Kam veç një zemër, po deshe ti, por i lidh për ty. Ate i tokësime, ate të prek dhe jam perëndim. Te ti kam zemrën, rënjët e ti, kur të shori lind. Ate Mjaft se pash ma pash irash botës qartë, unë vetëm me veten shtektari ingrat. Bota më josh si magji, por dua të kthej nga vit, nga vit, nga vit. Se shpesh e më shpesh ndjej që malli më mbyt, se dua pa kajër të ngope me frymë, çdo natë në gjumë shtëpi, në pragun e saj të çlo trupin tim. Ate i tokësime, ate të prek dhe jam perëndim. Kam veç një zemër, po deshe ti, por i lidh për ty. Ate i tokësime, ate
Rovena Dilo, Antej tokës time, sa e fuqishme që është kjo kënga, edhe në nivel kompozimi, edhe në nivel teksti, shumë e bukur me vërtet. Qëndroj që ta mbyllim bashk natën e 12. Dhe me rastin e urojmë të gjithë ju që në ndishni, gëzuar Krishtlindjet, për ata që festojnë, duam të dërgojmë urimet tona më të sinqerta të gjithë shqiptarve kudo që ndodhen të kalojnë sa më mirë të festa në familje. Ne bashk do të takohemi jo ditën e diel, por do të takohemi së bashku në mbrëmjen e fundit të këtij viti për të festuar me artist me shumë këngë të bukura për të pritur së bashku ardhjen e vitit të ri. Kështu që gëzuar Krishtlindjet, dhe miru takohemi në datën 31. Natën e mirë. Natën e mirë.